nuk shkohet në tavolin pa projekte konkrete dhe pa scenario A, B, C. Në qo se nuk ke sukses me scenarin e par, e ki alternativen, po në qo se i dyti, e treta do e mos do të reflektoj pozitivisht. Mi po këto duhet të pregaditen dhe për këtë duhet edhe guxim, edhe depolitizim, po mbi të gjitha dieni dhe ekonomi e dies e cila është në funksion të ekonomisë dhe zhvillimit. Prandaj, mos të mendohet që Evropa do të apërsëris zhjurimin e madhë. Kemi hiu në filtra të cilë vërtet në duhet t'i kalojmë, por duhet edhe Evropa të ndryshu qasjen. Politika e zgjërimit para 30 vjetëve duhet të reformohet dhe duhet të ndryshohet. Dhe në fund fundit, nuk duhet të penalizohet dhe të getizohet Kosova dhe qytetarët e saj për hir të grupit caktuar të politikanëve. Sot, krimi në Kosovë, po e them, krimi në Kosovë e ka emnin, bjemnin, email adresën, telefoni dhe numërit çdo gjë. Prandaj është vetëm mungesa e guximit për ballafaqim dhe për zgjidhje probleme, sepse në fund fundit sa më tepër këto probleme do të bypassohen, ato do të forcohen, do të zgjerohen dhe do të jetë shumë e vështirë për t'i luftuar në të ardhmen. Por nuk duhet gjithmonë t'i fajsojmë të tjerë për mos kryerjen e detyrave të shtëpisë, të cilat na takojnë neve.